Mungesa e raporteve teknike u ka kushtuar pezullimin e punimeve dy kompanive që po ndërtojnë vepra hidrike në rrethin e Pukës. Hidrocentralit të Kabashit dhe atit të Lumziut, shërbimi pyjor, u ka pezulluar punën. Subjektet ndonë se ishin të pajisur me lejen mjedisore dhe licencën nga dikasterët përkatëse, nuk dispononin raportin teknik për punimet që sjellin dëmtimin e pyjeve. Kemi shku në dy objekte, njëri për tyre është objekt Heci i Kabashit, ku kemi bërë dhe një akt verifikimi, në të cilin i kemi lënë dhe një kohë të caktuar për plotësim për sjelljen e dokumentacionit. Mbas datës 2, që i kemi lënë rreth një periudhë 7 ditore për sjellje dokumentacionin, me datën 9/12 kemi vajtë në objekt me grup pune, të cilin kemi bërë dhe bllokimin e punimi pasi ky dokumentacion nuk ka ardhur. Subjektet të cilat po ndërtojnë hece private sipas shërbimit pyjor janë të detyruara të pyllëzojnë trefishin e sipërfaqes së dëmtuar gjatë punimeve. Pyllëzimet e reja bëhen mbështetur në raportin teknik që parashikon rehabilitimin e sipërfaqes së dëmtuar.